që prej prillit tashmë 2022, qëndra e koordinimit kundër ekstremizmit dhunshëm, apo si që njët CVE, ka kaluar në varësitë Ministrisë Brendshme. Ndërsa pak ditë më pas, ne finalizuam me sukses riadhësimin e katërt në Shqipëri të të kthyerve nga zonat e konfliktit në Siri dhe Irak. Ishte operacioni i katërt dhe numri gjithsej të kthyerve 43, por më rëndësishme se sa vetë kthimi pa diskutim dhe sfida më e madhe pa diskutim që mbetet riintegrimi i këtyre fëmijëve dhe grave që kthehen nga zonat e konfliktit, zonat e luftës, sipas një modeli tashmë që ne e kemi konsoliduar pranë një strukture të posaçme të ngritur për këtë qëllim, që quhet Qendër Prince, dhe që operon me një staf multidisciplinar të trajnuar profesionalisht dhe me përvojë të madhe. Do vazhdojmë përpjekjet tona në mënyrë që asnjë fëmijë edhe grua mos të mbetet më në ato kampe famkeqe. Ne ju e dini kemi bërë 4 operacione. Me ata do vijohet, do vazhdojmë me metodën e bindjes, duke shkuar, duke intervistuar, duke folur dhe duke marrë. Edhe situata atje është më e komplikuar se çka qenë më përpara, por ne po punojmë me të gjithë partnerët që kemi në rajon dhe me partnerët tonë strategjik, siç ishte rasti i fundit me Shtetet Bashkuara të Amerikës që organizuan operacionin e fundit.